Më 23 mars 1906 u vra në të Pabes dhe u hodh në një shpell albanologu e gjuhtari Dom Nikol Gazulli. A ishte një ndër shkencëtarët e mëdhenj të hyllit dritës, prifti shkrelit, vazhdoi shtrukun ndërmale, deri atë ditë që strehuesi i tij Nikol Prekushi e vraun pa besi. Kështu shkruan Arsef Plumi. U vra pra nga ai që kishte marrë përsi për ta ruante të kujdesej për të, edhe për të ngrënë bukë dhe e vraun bukë të vet. Si e kreu veprën mizore, shkoi e raportoi te komunistat se e kishte kryer detyrën e ngarkuar. Me ardhjën e komunistave po shpërfitrohej gjithçka. Lexoj historinë e lemerisëm, kur i dëgjoj politikanët që mburren me besën, se si i shpëtuam hebrejt. E gjitha si kapitull politik, hipokrizi, se ndërkoj njëri tjetër në bram dhe prem pa mëshirë. Për cilën besë, flasin të pabesët, dhe shajin kanuni që nuk i pranonte dhe i dnonte rrep pabesit. Kërkoje nuk e gjej fjalorin e gegnishtes të Dom Nikol Gazullit. Pse nuk e botojnë dhe ribotojnë? Mos vallë dhe kjo është në programin e antibesës së shpellës se 23 marsit 46, të mos harrojmë se edhe Ahmet Zogu kishte varur në litar vllajin tjetër, Dom Gjon Gazulli në Shkodër në vitin 1927. Dy vëllezër atëtar, dy meshtar, dy dietar, një në shpellë, një në litar, thret martiri mbet pavarr, ku e ke besën mor shqiptar? Ky ishte reagimi Kolet Straboinit te Voal, por le të flasim më gjerësisht. Pa i hyrë kronikave të Gazullëve, të cilat të çojnë deri aty nga fundi i shekullit të 13, por as atyre të rezistencës parashtur anti-osmane, e cila shtyhet deri në kohën tonë, të treg vëmendjen personaliteti Nikol Gazullit, pikërisht për ngjashmërinë e habitshme që ka mes tij dhe humanistit të shekullit 15 Gjon Gazulli. Kjo ngjashmëri vihet të re në spektrin e interesave që shqetësuan jetë të dyve. Artan Shkreli ka publikuar një analizë interesante të shqiptarja.com. Dhe çfarë thot? Nikol Gazulli, që shkolluar në Innsbruck, ku Austria ishte ende perandori, dhe Shqipëria konsiderohej nga Franz Josefi si krahina e humbur prej shekush e konfederatës ilire. Futje saj në suazën perandorake austriake konsiderohej nga plaku i fiksuar pas shqiptarve si arritje një objektivi që ishtë kërkuar që në kohët e Karlit Madh. Në këtu kuptim, hapësirë arbënore apo shqiptare mërtesërish për masa mjaftë të mëdha. Në i farë mënyre, Gazulli ynë, ndonë se jo bashkombas, ndihej bashkështetas me bie fjale albanologun austriak Joklin, ose atë kroat shuflaj. Dhe është kjo frimarje popujsh, që kanë marrë kanë dhënë në shekuj, e cila pat kryuar klimën për studime komplekse e thella. Natyrisht, në familjen e popujve të perandorisë austro-hungareze, slavët, si kurse shqiptarët, nuk ishin asnjë primat, dhe kjo i bënte shqiptarët katolik të kishin raportet mira, me slavët katolik, me kroatët. Nikol Gazulli i ditur konsiderohej një fenomen nga e gjithë elita kulturore shqiptare. Aq sa punimet e tij priteshin me padurim nga organet më nëzot të kohës, qoftë në Republikën e Re Shqiptare, qoftë edhe në periodikët e monarkisë. Zogu i vrau të vëllan, por nuk guxoi më tepër se kaj. Personaliteti Gazullit dhe lidhjet e tij ndërkombëtare me albanolog e ballkanolog e bënin cikletshme çdo mas ndëshkimore ndaj tij. Biblioteka Franceskane ishte ndalesa kryesore e Gazullit në Shkodër, sikur shërbente në famullinë Riolit. Ashtu edhe kur mbulonte famullinë e Shkrelit pas vitit 40. Ndonse bashkëpunonte me mjed në fishtën në atë bibliotek gjendej kryesisht në shoqërinë e atë Benedikt Demës. Punimet e tij të vlerësuara maksimalisht nga Norbert Jokli u kërkuan edhe nga drejtuesit e Gjerdanit Visar të Kombi. Nga erudicioni i tij Nikol Gazulli i dhën veçanërisht pas folklorit dhe historisë. Arrin në përfundimin se Iliria ka një histori fetare paralele me atët Italis, me martir, me i peshkvi e me etën të vetë. Edhe thot se në Shkodër tanë kemi një rom të dytë në Balkan. Këtu fillimi i krishterimit nis me kohën apostolike e vazhdon me një seli i peshkvënore që ka një vijim të pakëputun deri në kohët e vona. Kjo dije po materializohej aty në heshtnin e luginës së pronit thatë në Shkrel, kur Gazulli po hartonte një tjetër vepër madhore, fjalorin toponomasti, të shkruar në pseudonimin Gelasius, betet një vepër madhore ndonë se e shpërndarën ndër numurat të ndryshëm të hyllit dritës dhe konsiderohet nga kritika e shëndoshi një punim monumental edhe si studim shkencor albanologjik.
Ndër më të mirë të gjitha kohëve, ende sot në shkrel, ruaj kujtimet bizetave energjike që Dom Nikolli bënte me njerëzit e ti, atë kujtojnë si te për serios. Kja dilte me imsu e fmive të rëthinave katekizmin rëth zjarit të ndezun aty para kishës katedrale të shkrelit. Ishte buri pashën fort me sy qjellor, blu dhe ndërimtar. Kur kërkuan të arrestonin janar 26-ës, nuk pranojit Burgosej. Unë nuk bi kur gjallë në dorë të këtyne. Kështu thosh shkreljanve që vinin me marë mënd o me gjetë ngushullim. Kishte dëgjuar për torturat që i bëshin klerit në burgun e Shkodrës, e nuk pranoj as të rinte në shtëpinë malësorve për mos me i marë në qafë. Represioni sa vinte e shtoj, filologu i madh u fsheh për tre javë në një zgavër në tokë, pran dedajve që sot quhet shpella e Priftit, më pas u ngjit në vrith ku qëndroi fshehur në një shpellë të mirëfillt. Vrasja e Dom Nikollit është histori filmash, velloja e misterit e mbulon atë vrasje për cilën ende sot ka shumë rezerva. Krahina kishte mbetur pa frym, një kjerre e barti trupin e ti deri në fshatin e Stërkujës edhe aty ndaj rrugës Ballkishës së Stërkujës e Varosën. Ata djemë që qëllën gropën, morën urdhër të moslinin as një shenjë, por ata duke pasur famulitarin e tyre, rrethuan varin me gur dhe imbuluan ata me pak dhe. Shiu dhe koha do të alergonin atë dhe, me nduan djemë. E mandej, kush do kish mundësi ta kuptonte se aty ishte një varë. Enigme e varit gazullit me tjetil deri në vitin 95, kur zoja prend shërbyesje e Dom Pjetër Grudës, famulitari të ri të shkrelit pas vitit 29, pak para se të ndron të jetu, tregoj motrave të nën Terezës në Tiranë një sekret, të cilin kishte kohë që ndrynte në mendje. Kështu në një natë të ftohtë me stuhi në fillim të viteve 50, Dom Pjetër Gruda në shoqëri të Gjomark Prelës, Kolzefit dhe dy burrave tjerë, lidhën besme i marë liket e Dom Nikollit dhe me i quen në kishtë shkrelit. Ashtu ndodhi. Në shije kiamet, në në shkreptim në rufeve të Alpeve, gazulli u rivaros me një përshpirtje të shpejt në këmbë të altarit të shnandojit brenda kishës së Shënkollit. Dyshemeja aso kohë ishte me drasa dhe pas varosjes u mbyll përsëri, pa lëngjurë. Sot trupi albanologut fle ende në kishën e ti. Sekreti u nxor vetëm prej samës së Dom Pjetrit, e cilja e kishë përgjuar gjak trishtueshëm, e në merak të madh për të birin që kishte dalat natë të mneshme. E tronditur ajo ja kishë treguar vetëm prendës, së cilës më vonë në mbarim ditëve të veta i kishte kërkuar të kujdesej për të birin, Dom Pjetrin, e cili tashmë ke burgosur. Dom Pjetri Gruda vdiq në burgët në Saranë, fim në fundit e dhanë duar dhe atë zef plumbit, por besën nuk e theu as në buzë të varrit. E vërteta e Nikoll Gazullit fatmirësisht u tregua nga prenda, një grua e prunje besnike. Leksikografi i madh sot ka zënë vendin e tij në histori, librat e tij më të fundit po botohen, edhe letrat e këtij njeriu, humbti cilit na jep identitet dhe krenari si shqiptar. Faleminderit.